Krye i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferri, ka akuzuar bashkinë e qytetit bregdetar për mungesë transparencë dhe paaftësi në procesin e rindërtimit. Menjëherë pas kësaj deklarate, ka ardhur edhe reagimi i institucionit të qeverisjes vendore. Ferdinand Xhaferri, me deklaratat që bën, duket se vazhdon të merret me cilësinë e diellit. Xhaferrit ka kohë që i ka humbur busulla dhe, siç thon, ai që nuk ka as me çfarë të merret tum derën. Nis kundërpërgjigje e Bashkisë Durrës. Në rastin e kreut të Partisë Demokratike në Durrës, ai nuk tum derën, por numëron vulat nëpër dokumenta, apo kanë apo nuk kanë. Meqense edhe vetë shprehur se nuk ka ku të gjejë në gabim Bashkinë e Durrësit, e cila ka bërë maksimumin për të ardhur në ndihmë qytetarëve në këtë situatë të rënda që kaloi qyteti, Xhaferri ka hyrë ulumtimeve të dokumentacionit duke kontrolluar drejtshkrimin dhe duke numëruar vulat, sepse për hallet e qytetarëve nuk ja ka haberin. Ndërkohë që nuk është i aftë jo për të gjetur, por as për të shpikur kauza, shkruhet në reagimin e autoritetit vendor, i cili vijon. Sa për sqarim, i themi që dokumentat që i paraqeti ka marrë nga Komisioni Shtetëror i Rindërtimit, KSHR, ndërsa përsa i përket vendimeve të Këshillit Bashkiak të Durrësit, i ka të gjitha në faqen zyrtare të bashkisë. Për hir të transparencës së plot, Bashkia Durrësit i bën zgjidhje çdo qytetari apo media që mund të vijë pranë këtij institucioni dhe t'i vijë në dispozicion çdo lloj dokumentacioni që do të kërkohet lidhur me vendimet që merr kjo bashki në shërbim të qytetit dhe qytetarëve. Xhaferri le të rregulloj diellin dhe të numëroj vulat. Ne vazhdojmë punën me intensitet maksimal, përfundon deklarata e Bashkisë Durrës.